Rrëfime nga nënat për bijtë e tyre. Këtë e di, unë njëherë kum folë me ty, unë edhe maje mend këtë fjalë temen, edhe në shkofsha, unë a ma gëza djali jem këtë liri, unë kom me kanë i knaqun, edhe ti duhesh me kanë e knaqne, se unë jam i gëzushëm se edhe me shku, fëmija e kanë gjyshen, e kanë nanën e vet, e kanë gjyshen e fort, ka me i kqyrë ma mirë se unë. O met i madhi i shpisë, o met shumë i ri, pa babë. Tana muhabetet i kom pas me ta. O konë shumë, shumë i mirë, shumë o konë i sjellshëm, shumë ma ka, ma ka ditë dertin, kem ba muhabete, Për gjithçka kem ba muhabete bashkë, shumë, shumë o konë, ka pas respekt madh, jo për mu, po për tanë. Fillimi kur si ja kanë nis, si më sheft si o konë, si kanë thonë, më ka thirrë vetun, më ka thonë qështu, Jam ka, qështu jem ka dojmë me shkue me marrë armatim, jemi ba, jemi ba 5 vetë të konë qështu, unë i thash, po qështu në armatim, pse lufta është hazër me fillu, pa ja nisë. Na do mu përgadit, edhe qas si ka pas respekt, e konë i mirë, unë nuk ja kom prish. S'ka pas qef njeri. Me ditë kurkush përjashta meje. Ta u mbledhën Dervishi, Haxhia, ta tre herë mas pari janë konë bashkë, e kanë nisë ta, më ka kallzu natën e parë si janë dalë me shkue, me marrë armatim, si janë shku në Shqipni, unë për veti boll kështu frikë, kisha boll, po s'kisha qef edhe Ta me ditë kurkush. S'e ka ditë kurkush hiç një herë, një kohë të gatë. Vishin armatimin e mshefshim, e shumë jem kon i lidhur, shumë o kon i lidhur me mua. Guximi o konë s'ka pas frigë, o konë me, me gjithë dëshirë hin n'atë luftë, O shku disa herë në Shqipni, kanë marrë armatim, janë ardhë, ardhë me ushtri, për ardhë ka pas përkrahjen familjes vetë, nënës e të shoqes vetë e të motra, me, me jau la teshat ushtrisë, me u kthy buke, me krejt. Qështu, dhe këtej sa janë konë, qështu si janë konë msheft, I mshelshim dritaret natën kur vishin mos me ni katuni, derisa e ndalë haptaz, i mshelshim mos mu pa dritat, kthej bojshim bukë natën, ju epshim. Jo konë, si ka thonë, jo konë i gëzushëm se kur edhe, se shumë nana, përse mëse kur një nanë nuk ka qef, me, me çu djalin në luftë, me t'u vra djali, po unë kur e shihsha ata qaq dëshirë si kish, isha mos t'ja, mos t'ja prishi, ishalla në Zotit ju lutsha të na herët me pështue, po e i kom thonë, nanë, i ki dy thmi si drita, janë të vegjël, nusja e re, i ki që djali ky o konë 4 vjeç, hala pa i bo 4 vjet, që i ka bash 2 vjet i ka pas. I thom nonë i ki dy thmi, mu kthyje, Qysh u kum rrit, qaty i kum thonë, a di qysh u kum rrit, se 14 vjeç o met jetim me këqyrë me majtë shpinë. E ka thonë, shake ti e di, unë njëherë kum folë me ty, unë edhe maje mend këtë fjalë temen, edhe në shkofsha, unë a ma gëza djali jem këtë liri, unë kom me kanë i knaqun, edhe ti duhesh me kanë e knaqne, se unë jam i gëzushëm se edhe me shku, Fëmija e kanë gjyshen, e kanë nanën e vet, e kanë gjyshin e fort, ka me i kqyrë ma mirë se une. Sa jemi konë në Smolic, jo konë lufta, nëse aty jo konë n'shpitunën, krejt Kemi konë, domethonë, familja jonë, familjet edhe të vllaznisë, se kem pas shpinë me pllush, u mledhshim podrumin e kem pas. E ishim podrum, e kem, kem pas kontakte, kur e kemi lshu Smolicën, si jemi dalë në Shqipni, atëherë, ja, s'kem pas ma. Kem, o konë ai në Shqipni me ne, qatë ditë të dalë, ai na jemi dalë masanej, edhe mas dy javë ai o kthye, janë organizue, Edhe janë është kthye me Dervishin, me Isatin, me, me Sejden, qështu me djem, një shtatë atjet edhe dej në Tiranë, prej na jemi kanë n'Durrës, dej në Tiranë i kom përcjell, dej sa janë hi n'fugona e ardhë për Kosovë, si jem da me ta, Atëherë ma tjetër, veç në telefon, ka i herë kur kem folë, se s'kem pas. Muhabeti i fundit o konë kur u plagos në Smolicë, më ka thirrë në telefon, e më ka thonë, nona e më qështu qështu jem plagos në Smolicë, mos, a din mos, mos u tmerro mirë jam tash, sa nin, nin, se s'është qare pa ni pej dikujne, unë ka du me të kallzu vetë, se jam i plagosun, Si të bëj ma mirë, kom nijet me ardhë, kësmet. Pej Zotit, hera fundit është. Biseda, si thujnë, biseda fundit me ta konë qatëherë. Se shtu përpara folshim ka herë në telefon, në merrshim vesh, a me pa ja. Se atëherë kur u nis me ardhë, Si u nis me ardhë, ai shkon ka vje mu edhe mu shëru edhe, pa i mu më tha, bëj ma, kum, ba ma mirë edhe po du me ardhë. Ne kemi pritë si po vjen, po fati shkon ashtu edhe, mbet. Dervishi o konë, dervishi o konë non stop me ta, dervishi e ka marrë të plagosun, e ka çu një shpi në Goden, ka najtë me ta, se pa e gjelja dervishit si ka najtë me ta, se ai edhe dervishi është vra, ku jenë vra ata tjerët në bus, si jenë vra. Po ka najtë me lanë mos me marrë shkitë. Po për fat mirë, s'e kanë lanë me marrë shkitë. Kanë lajmëru në Jabllanicë, në Gllogjan e janë ardhë e kanë marrë. I ka çu Ramushi ushtrinë, i ka marrë e ka çu ka vorros në Jabllanicë. Për ata jam edhe, si thujnë një fjalë edhe, jam edhe shumë e gëzushme, krenare, se s'kanë mujtë si s'ra n'dorë shkive, se fort e ka pasë. Ka thonë, gjithmonë e ka gjithmonë një altit vllaut jem, ja kum pas dhanë, Si e kum pas theke vetë, kur theke në dorë tyne s'ka me ra. E për ata edhe si janë shku, sëllë si s'ra në dorë tyne, dhe që jam men shumë. Na jemi konë një banesë aty, faleminderit prej do të Shqipnisë Bardh Kulla, konë kurrë për jetë s'e harrojmë, na kanë këqyrë, në ma ka dhonë telefonin e vetë shpisë për me folë, vllau e ka thirrë grun e tini, ka thonë me i kallzue motrës a banë qështu qështu, se ka thonë gruja me ma dhonë krejt Shqipninë, unë nuk muj me shku. Ata janë ka presin me ju ardhë i gjallë, Unë s'muj me shku me i thonë, si edhe atë më ka thirrë e gruja, ka thonë ka thirrë vllau me folë. Folsha, se të ma që shokon gjenë, ja të në telefon se jem gjitë nelt, jem shu kum folë me ta, dhe, dhe i se kum kap telefonin, se diqysh, po ta nike zemra, si nimna si e në vra dhe gjenë, edhe i kum thonë vlla, qyre vlla, mas pari më ka të veti, kallzom se diçka a ba. Tha vallaj motër po, Zoti t'lashtë nashta ishalla, si ka thonë ai, ai është shku në xhenet, ai është shku në, për këtë vend, është vra gruni, Sejda. Bile, n'atë zaval, po, e kom të vetë për Zeqirin, kom thonë, e Zeqiri, tha jo Zeqiri, ja tha veç Sejda a gruni, nëse ata janë vra dhe shumë tjerë, po, qaty për qaty na s'kem mujtë me ba aso bisedash, edhe, po jem konë e fort. Sikur sot që po më sheh shtu, më, ki pa, më ka pa dikush edhe atëherë. Thonë, vetë e ka desht, ka pas, më ka thonë, kur më ka kallzu, më ka thonë, nona jeme une, qështu jem ka du për qëtë vend me ba ti, a më pranon, unë kështu ashtu më ka du me ba. Edhe unë e kum çu men, më thonë, po ky tek e ka vendos me ba, edhe unë është, edhe unë i kum thonë, mara, kom me të përkrah sa të mundem. Po, fati dhe që aty, shka me ba. Shyqyr m'i ka lonë dy thmi, gruen, dy thmi si ma të bukur, s'ka ku me konë, ma të sjellshëm, ma të... Tana të mirat, s'po di as me përshkru, qysh me të thonë. Këta ma hekin gjysën e mërzisë mua. Për hatër tine si e ka pas as me vullnet të madh si, si e ka pas unë s'jam mërzit. Ma ka kallzu plagosjen e kum ni edhe si thojnë dekën e tine, vramjen e tine edhe jam konë e fort. Edhe kam me konë e fort tanë jetën. Ato kanë, kanë marrë E kanë çu n'Jabllanicë e kanë vorros, derisa është shliru Kosova, i aty, si është shliru, si janë hek, do me thonë shkijet, mas tri ditëve është ardhë Zeqiri në Shqipni e më ka marrë. Bile qaq e fort, jem kanë, jem marrë me ta, as nuk e kum të vetë pse e kam merë, veç më ka thonë, Jam ardhë me të marrë me shku në Kosovë, me e pa Kosovën, jam shku, më ka çu te vorri tine, e kum pa, më ka pru në Smolicë te shpia, edhe vallaj jam konë shumë e fort. Morali tine më ka majtë sa konë, ka pas qaq vullnet, ka pas ai për këtë luftë, si, si ato veç gjithmonë e ki pa, nashta po thu edhe vetë na kanë kallzu shokët, veç e ki pa Të hareshëm e të gëzushëm, thu ti s'jo ka shku n'dasëm se je n'luftë. O, zemra lyp për, për çdo ditë e për çdo natë. Kur janë gëzimet, kur janë mledhimi, kur është çdo gëzim si bahet, unë me, me më fetu shtu pak me të dikush, ama zemra e din nënës për evlad qysh është. Po, për hatër tine jam e fort shumë edhe kam me konë. Derisa të shkoj te ai, kam me konë e fort. Rrëfime nga nënat për bijtë e tyre.